Përshëndetje miq të Telesport, ky është emisioni Prognoze që vjen çdo të premte tek ju. Do të jemi së bashku dhe do të flasim për kampionatin shqiptar, për ndeshjet më të rëndësishme që do të zhvillohen gjatë kësaj fundjavë, por edhe dy sfida tjera që do të luhen ditën e hënë. Ndërkohë do të flasim edhe do të diskutojmë padyshim kampionatet e huaja. Do të flasim për Serina, aty ku do të zhvillohet derbi i madh, pra derbi i Milanos, do të luajë Milan dhe Inter. Për gjitha këto dhe zhvillimet tjera sportive vetëm pas siglës me të ftuarin ton. Jemi në studio dashur miq me kolegun Alfred Lleshi, i cili është i ftuar çdo javë dhe padyshim analizat e tij janë shumë të fyeshme. Mirësevjet Alfredi. Mirësi u gjet. Si të duk kjo fundjavë, por edhe kjo mesjavë sportive që sapo lan pas? Natyrisht ka qenë një aktivitet shumë i ngjeshur, sepse kemi patur të bëjmë me ndeshje edhe në fundjavën e kaluar, pra këtë mesjavë, duke llogaritur që edhe të dielën dhe të hënën tjetër, pra është një hardcore për gati 14 ditësh me shumë ndeshje dhe kjo ka koinciduar me në një periudhë, si thua, edhe me kushte atmosferike jo të duhura. Kemi parasysh ndeshjen që luajt në Kukës në një terren të zbardhur nga dëbora, ku vijat e fushës pothuajse nuk dalloheshin fare, ku zonat përkatëse lojtarë ku duhet operonin nuk ishin fare të dukshme as nga vetë lojtarët, por as nga trajnerët në stolet respektive. Gjithsesi mendoj që tashmë kampionati ka hyrë, si thua, në atë kulmin e vet dhe ndeshje të tilla, duke patur parasysh që ndërtuar edhe Kupa e Shqipërisë në vijim me gjysmëfinalet e saj, mendoj që është e pranueshme për një kampionat që mund të them që është gjithnjë në arritje të paktën nga sezoni në sezon. Surpriza e kësaj jave ishte padyshim flamurtari, i cili u mund nga luftëtari, kishin 4 dekada gjirokastritët që nuk fitonin në Vlorë. Ishte një surprizë në fakt për gjithë. Pa diskutim që fitoria e luftëtarit në Vlorë është një surprizë që vjen pas shumë vitesh, pra që nga viti 1973 gjirokastritët nuk triumfonin në qytetin bregdetar. Skuadra e Shpëtim Durrës, e cila ka marrë përgëzimet tona në çdo emision sepse i ka merituar, sepse i ka treguar me lojrat e zhvilluara, me rezultatet e arritura. Mendoj se bëri një hap fals në shtëpi, por mendoj që shumë në këtë rezultat negativ ndikoi mungesa e lojtarit kryesor të flamurtarit Daniel Alves. Madje unë pikërisht këtu mund ta hetoj, si thua, disfatën e kuqezimit të Vlorës, të cilët tregojnë se pa një lider si futbollisti brazilian, një lojtar me shumë potencial, i cili bën shumë qoftë në lojën në krah, qoftë në repartin ofensiv, e mban skuadrën përpara, mban në presion mbrojtjet kundërshtare. Pra është një pikë shumë nevralgjike për skuadrën e flamurtarit dhe mendoj që mungesa e tij kondicionoi në masën më të madhe edhe humbjen ndaj luftëtarit. Ndërkohë, ka pasur një zhvillim të orëve të fundit, pra Bajram Jashanica, mbrojtësi i ekipit Skënderbeut, i cili në fakt ndodhet i dëmtuar pas një operacioni që ka kryer në gjuhë, rezulton me doping pikërisht nga ndeshja me Young Boys. Çfarë po ndodh me këtë Skënderbeu? Çfarë detajesh kemi? Në fakt kemi të bëjmë me përgjigjen A, si thuash, në gjuhën mjekësore ose të kësaj fushe, të testeve antidoping. Bëhet fjalë për analizat e marra pas ndeshjes me zviceranët e Young Boysit në Ligën e Europës. Flitet për një substancë prednizolon, e cila është në masë të tejkaluar, si thuash. Unë me aq sa njohuri kam, paktën bëhet fjalë për një steroid, i cili përdoret qoftë në rastet për alergji, qoftë në inflamacionet e ndryshme. Presupozohet që lojtari e ka marrë atë në mjekimet për plagë të ndryshme në trup që ka kapsuar gjatë ndeshjeve të kampionatit. Megjithatë pritet, si thuash, përgjigjja e analizës bëhet, cila është dhe shterruese dhe përfundimtare. Le të shpresojmë që domethënë mbrojtësi titullari kryesor dhe pika referimit në qendrën e mbrojtjes kryesuesve të superiores para Skënderbeut të rezultojë, si thua, ta kaloj të problem me sukses. Normalisht është një goditje tjetër në aspektin psikologjik për Skënderbeun, sepse vjen direkt, si thua, pas pretencës së inspektorëve të UEFA-s për një pezullim 10 vjeçar nga Kupat e Europës. Gjithsesi, Skënderbeu mendoj që edhe ka treguar edhe në ndeshjet e fundit që nuk, si thua, nuk tundet, nuk zhbilancohet, sepse është një skuadër me shumë përgatitje, jo vetëm potencial njerëzor, po themi, të lojtarëve që posedon, por edhe në aspektin psikologjik është një skuadër shumë mirë e kalitur, nëse themi kështu. Pra, mendoj që duhet ketë, është natyrisht në radhën e Skënderbeut është një tjetër zëvendësues për Radas. Megjithatë, mendoj që për vetë lojtarin është një humbje, sepse ai presupozohet që mund të katapultojë në kampionat evropian, pra mund të transferohet dhe në këtë drejtim mendoj që do jetë goditja më e rëndë për vetë lojtarin, natyrisht edhe për klubin, sepse mund të përfitonte të ardhurat.
Fakt, le të shpresojmë që nuk do të ndodhë një rast i tillë, pra që të kemi dhe në futboll përfshirje të dopingut, ashtu siç ka ndodhur në sporte tjera, kemi parasysh peshngritjen që është në fakt e përfshirë nga skandalet e dopingut. Gjithsesi, pritet analiza e testit bë, pra të testit antidoping dhe për të parë se çfarë do të ndodhë me lojtarin Bajram Jashanica. Për te këtyre le të kalojmë tashmë tek prognoza. Do të flasim pikërisht për sfidën e parë që është Skënderbeu Lleshi. Fillimisht ndjekim kronikën dhe rikthehemi në studio. Skënderbeu do të pres Lleshin në shtëpi në javën e 23 të Superligës, do të jetë një tjetër përballje sfiduese për ekipin e Ilirdajës që në mesjavë mori një pikë të rëndësishme në transfer ndaj Kukësit. Përballja Skënderbeu Lleshi do të jetë një nga sfidat më të rëndësishme të kësaj jave në kampionat. Korçarët vinë si triumfues në 10 takimet e fundit që kanë zhvilluar kundër Lleshit. Kurbinesit kanë humbur 9 takimet e fundit përballë Skënderbeu, si në ndeshjet brenda ashtu dhe ato jashtë fushës së vet, ndërsa kanë marrë vetëm një barazim. Kështu fitoria e fundit e Lleshit kundër Skënderbeut është e 6 prillit të vitit 2016. Ndaj kjo do të jetë një sfidë interesante për të ndjekur. Ajo që bie në sy është fakti se në të gjitha takimet Skënderbeu ka shënuar vetëm një gol, ndërsa në një takim Korçarët kanë shënuar më shumë se 5 gola në ndeshje. Skënderbeu pritet të ketë sërish mungesa për shkak të gjendjes gripale që kanë kaluar disa futbollistë e ekipit, por edhe të dëmtimeve. Gjithsesi, lajmi i mirë për Korçarët është rikthimi te goli në kampionat i sulmuesit Alisë Ue. Ndërkohë të besuarit e Gentian Mezani do të kenë të vështirë këtë ndeshje, edhe pse në mesjavë morën një fitore të rëndësishme ndaj Vllaznisë me rezultatin e ngushtë 1-0. Skënderbeu Lleshi do të jetë një nga sfidat më të rëndësishme të kësaj jave në Superligën shqiptare. Do të flasim pikërisht për një sfidë e cila pritet me mjaft interes në të dyja kampet për të parë ecuri në kampionat, pavarësisht se Skënderbeu tashmë është 14 pikë larg rivalëve pra ndjekësve Flamurtarit dhe Kukësit që ndodhen përkrahasisht prandaj në vendin e dytë. Pritet të jetë një sfidë interesante dhe kjo e midis Skënderbeut dhe Lleshit. Pa diskutim pritet si sa ti u para një sfidë interesante mes dy skuadrave që luajnë futboll të bukur, luajnë futboll të hapur, si thua, nuk bëjnë ato llogaritë vogla të një loje shaun, siç po themi ndodhin mesjavë mes trajnerit Shpëtim Durrë dhe Hasan Likës ku triumfoi ky i dyti. Kemi të bëjmë me dy skuadra që pak në opinionin futbolldashës janë konsideruar si thua ndihmëse të njëra tjetrës në prapasken. Është pranuar që Lleshi i ka dhënë 2 kampionate Skënderbeut indirekt, pra duke mundur rivalet drejt për drejt për titull të Korçarëve. Në këtë kuptim mendoj që është një sfidë, do jetë një sfidë e luftuar, por edhe në aspektin, si thua, në cacit miqësore të dy skuadrave që kanë sinkronizime të her pas hershme me njëra tjetrën. Kemi parasysh edhe huazimet lojtarëve nga Skënderbeut e Lleshi, edhe marrja e sulmuesit James nga Lleshi në të shkuarën. Pra janë skuadra që kanë dhënë dhe marrë me njëra tjetrën në gjitha drejtimet, mendoj unë. Në këtë kuptim mendoj që do kemi një lojë pra spektakolare, një lojë të bukur, shpresoj që të zhvillohet në kushte të mira atmosferiku, sepse qyteti juglindor është i mbuluar, si thua, nga dëbora. Skuadrat vinë nga fitore, Lleshi nga fitore dhe Skënderbeu mendoj në një barazim që shkon nivelet e fitores në transfert në Kuqsiane, pas dizavantazhit 2-0 për pjesën e parë arriti të rekuperoj pra të barazoj 2-2. Pra në aspektin psikologjik dhe moral, dyja skuadrat janë kulmin e tyre. Kuptohet qetësia është më e madhe për Skënderbeun sepse tashmë është e avantazhuar me 14 pikë nga ndjekësit më i afërt që është Flamurtari. Në këtë kuptim skuadra e Dajës pra nuk do ketë atë presionin e madh. E ndryshe mund të qëndroj tek skuadra e Lleshit, e cila si thua është aktualisht në vendin e 4 me 33 pikë, por ama ka skuadra tjera shumë të afërta që ndjekin si Kamza dhe Partizani me nga 1 pikë ose 2 pikë më pak. Në këtë kuptim skuadra e Lleshit nëse vërtet vijon të si thua të ushqejë atë shpresën për të kapur zonën europiane, i duhet si thua të pak në mos dal pa 1 pikë nga kjo transfer korçare. Gjithsesi, duke parë pozitat e dyja skuadra, unë mendoj që skuadra korçare drejtuar nga Daja do fitojë dhe do ta kalojë me sukses këtë ndeshje. Është i pamposhtë në fakt Skënderbeu në ndeshjet brenda, përveç një barazimi që ka marrë me Kamzën, mos gabojmë, ndeshjet e tjera i ka të gjitha me pikë të plota, pra është i pathyeshëm.
Skënderbeu është jo vetëm shtëpi pa thyeshëm, por amash një skuadër që si thua për të mundur në superiorin shqiptare. Jo vetëm këtë sezon, por edhe në sezonet e kaluara. Duke patur parasysh edhe statistikat mes këtyre dy skuadrave, Skënderbeu jo vetëm ka triumfuar në kortin e Lleshit, por ka arritur të marrë shumicën e rasteve pikë maksimale edhe në transfertën kurbinase. Pra, duke parë gjitha faktet, gjitha statistikat, mendoj që Skënderbeu do ta kalojë me sukses. Edhe diçka të fundit para se të na thuash rezultatin e kësaj ndeshje, në fakt e rikthyer Sohet te goli do pjeta në Kuks, duke sikur jep më shumë qetësi Ilir Dajës dhe gjithë kampit koçar. Nuk diskutohet, Sohet është sulmuesi kryesor i Skënderbeu, trajneri Ilir Daja në mesjavë pas ndeshjes me Kuksin e përgëzoi veçanërisht atë për 2 golçin që shënoi. Është një plus i madh, një ndihmë e madhe për Skënderbeun që rikthehet sulmuesi kryesor dhe si thuash lokomotiva e skuadrës. Por mendoj që Skënderbeu parsore dhe kryesore ka lojën e grupit. Në këtë ndeshje kemi parasysh që rikthehet qoftë në port portieri Shehu që mungojnë Kukës, ashtu dhe Sabian Lilaj, përveç qendërmbrojtësit Jashanica që është i operuar dhe i dëmtuar. Trajneri Ilir Daja ka gjithë grupin të gatshëm, pra edhe kjo tregon në atë që unë thash që Skënderbeu është dukshëm favorit për të fituar. Sipas jush rezultati? Unë mendoj një fitore 2-0 ose 2-1 për Skënderbeun. Fitore 2-1 ose 2-0, thot kolegu Alfred Lleshi, pikërisht për sfidën që do të luhet në qytetin e Korçës ditën e diel. Le të shpresojmë që të ketë futboll të bukur dhe padyshim rezultatet janë të rëndësishme për dyja skuadrat. Ndërkohë, kalojmë te një tjetër sfidë. Është pikërisht lushnja me Kuksin, lushnja që i ka marrë pikë Kuksit në Zeqiri me pikët e plota, madje do ta pres tashmë në shtëpi. Ndjekim fillimisht kronikën e përgatitur dhe rikthehemi në studio. Pas atij barazimi dramatik me Skënderbeun në mesin e javës, Kuksi do të ketë këtë javë një sfidë relaksi nëse do ta quajmë kështu. Të besuarit e Petër Pakult do të udhëtojnë drejt Lushnjës, aty ku do të ndeshen me skuadrën vendese. Lushnja ka shkaktuar një nga humbjet në shtëpi ekipit të Kuksit gjatë fazës së dytë, një humbje që nuk u prit mirë nga presidenca e ekipit vitin e kaluar. Gjithsesi tashmë gjërat kanë ndryshuar. Në ndrejtimin e trajnerit Petër Pakult, Kuksi ka arritur të grumbullojë 11 pikë në ndeshjet e luajtura gjatë këtij viti. Pakult ka krijuar një ekip solid dhe që tashmë prodhon lojë dhe reagon mirë në fushë, duke gjetur edhe rezultatet. Pavarësisht se në ndeshjen kundër Skënderbeut në mesjavë ndikoi dhe fati apo kushtet klimaterike, transferta në Lushnjë do të jetë një formalitet për të besuarit e austriakut. Ndërkohë nga ana tjetër, Lushnja vjen e dorëzuar në këtë sfidë, pasi ka humbur çdo objektiv dhe shpresë për mbijetesën në Superligë, pavarësisht se matematika e mban ende në lojë. Gjithsesi lagunarët nuk duken të rrezikshëm më për asnjë ekip të kampionatit. Dhe pas humbjes së thellë 6-0 me Partizanin, ekipi i Lushnjës tashmë duket i dorëzuar totalisht. 6 gola i shënoi Partizani Lushnjës pikërisht në ndeshjen e mesjavës. Tashmë ekipi lagunar që duket komplet i dal nga objektivat e këtij sezoni pikërisht për qëndrimin në Superligë, tashmë ka humbur çdo shpresë dhe do të presë pikërisht Kuksin që në fakt e ka mundur në fazën e dytë të kampionatit. Por besoj se do ta ketë të vështirë për ta përsëritur historinë. Në dukje ashtu është pra në letër skuadra e Lushnjës ka kapitulluar, po të themi, sidomos pas një disfate shumë të thellë në kryeqytet me Partizanin. Mendoj që është rasti më i mirë që Kuksi tak merret para disfat në Zeqiri Meri, që ishte jashtë parashikimeve në kohën e trajnerit Hysen Dedja. Skuadra Petër Pakult para kampionët fuqi dhe skuadra që shpreson të futet në zonën europiane para për vendin e 2 dhe 3 Kuksi, ka nevojë jetike për pikë sepse ka flamurtarin si thua shumë afër, në të njëjtën kohë pikë është 36, por janë dhe disa skuadra të tjera që kanë nga 2, 3 dhe 4 pikë. Si thuash mesi tabelës është bërë shumë i ngjeshur dhe janë skuadra që gjitha kanë mundësitë reale dhe matematike për të katapultuar pra për 2 ndeshje, për 2 fitore në vendin e 2 dhe 3. Në këtë kuptim mendoj se veri lindore do shkojnë me mendje të mbledhur në Lushnjë, në një stadium de facto të dorëzuar tashmë edhe nga tifozët, sepse ata shikojnë që skuadra e tyre do rikthehet andaj nga ka ardhur. Problematika e madhe që kanë përcjell gjithë këtë kampionat lushnjarët në skuadrën e tyre të futbollit, mendoj që pasqyrohet më së miri edhe te tifozët, të cilët kanë qenë gjithmonë lojtarë i 12 dhe ndoshta tifozeria më entuziaste, më me ndikim në skuadrat e superiores. Duke parë edhe përbërjet e skuadrave, potencialin e dyja skuadrave, mendoj që skuadra udhëtuese në këtë rast Kuksi do të fitojë dhe me një rezultat bindës.
Ka pasur në fakt, ka një fakt interesant, Kuksi vazhdon, le të themi, pavarësisht të rezultateve të mira, ka para shumë të njëjtën ecuri që ka pasur deri tani në 2 fazat e para, dhe pse ka ndryshuar trajnerin dhe problematika mbetet që sërish në shtëpi pëson shumë. Dhe flitet për një ndërrim të stadiumit, pra për një transfer të mundshme për të luajtur ndeshjet brenda në një stadium tjetër. A mund të ketë ndikuar realisht stadiumi apo vërtet ky Kuks ka ende probleme të trashëguara nga 2 fazat e parë? Unë mendoj që është normalisht ne kemi thënë disa herë që stadiumi i Kuksit, qoftë për masat e fushës, qoftë për detaje të tjera, pra nuk është në lartësinë e një stadiumi për të qenë për kategorinë superiore. Gjithsesi mendoj që fusha është e njëjtë për dyja skuadrat. Po themi po referohemi mesjavës kur barazoi 2-2 me Skënderbeun në një fushë të zbardhur tërësisht nga Dëbora. E njëjta situatë ishte edhe për Kuksin, e njëjta situatë edhe për Skënderbeun. Në këtë kuptim mendoj që është më shumë një çështje aspekti psikologjik tashmë e krijuar. Skuadra Kuksit ka humbur në një farë masë edhe tifozët e vet në fushën e vet. Kujtojmë që sezonin e kaluar kur u shpall kampion stadiumi Kuksit Oshtinte ishte i plot, ndërsa tashmë si thua a bën as bën 100-200 veta në stadium. Duke referuar terrenit, aspektit fushës, mendoj që fusha e Lushnjës ofron gjitha kushtet optimale, është një terren mjaft i mirë dhe mendoj që ai do jetë një faktor shtys dhe plotësues për skuadrën e Kuksit, e cila është një skuadër me lojtarë cilësor, që zhvillon një futboll të bukur ndryshe nga më përpara. Mendohet, si thua, trajneri Pakult të zhvillojë lojë sulmuese. Në këtë kuptim unë mendoj që gjithë faktorët janë pro skuadrës valerinore në këtë transfer. Rezultati? Unë mendoj që skuadra Kuksit do fitojë rezultatin 2-0. Fakt, duke të favorizuar skuadra e Kuksit edhe në këtë transfer, pasi përballë ka një ekip që tashmë dihet nga gjithë që le themi, edhe pse që ndron matematikisht ende në Super League ka humbur gjitha shpresat për mbijetesë, ndërkohë sfida e radhës do të jetë ajo midis Teutës dhe Partizanit. Ndjekim fillimisht kronikën dhe më pas rikthehemi në studio. Java 23 e Superligës i ka rezervuar një ndeshje tjetër të rëndësishme Partizanit. Ekipi i Demave do të udhëtojë drejt Durrësit ku do të ndeshet me Teutën vendase. Skuadra drejtuar nga trajneri Starova do të kërkojë një tjetër fitore, ndoshta jo më si ajo e mesjavës, ku të kuq shënuan 6 herë në portën e lushnjarëve. Fitoria mesjavës jep optimizëm kampit të kuq dhe po ashtu edhe Teutës që gjithashtu fitoi në transfertën e vështirë të Kamzës. Tashmë dursakët e shohin veten vetëm një pikë larg Vllaznisë që ndodhet në vendin e 8 në renditje dhe do të kërkojnë 3 pikët edhe ndaj Partizanit, pikërisht për të lënë zonën e ftohtë, gjithmonë nëse Vllaznia nuk do të fitojë. 5 ndeshjet e fundit të luajtura mes Teutës dhe Partizanit në kampionat flasin qartë për epërsinë e Demave. Kështu skuadra e kuqe ka fituar 4 nga 5 takimet e fundit kundër Teutës, ndërkohë që një tjetër sfidë është mbyllur në barazim. Teuta ishte kurbani i parë i kthesës së Partizanit në fillim të këtij sezoni, duke u mundur 1-2 në shtëpi në drejtimin e trajnerit Juliano. Fitore mori edhe në ndeshjen e radhës në kampionat dhe këtë ecuri do të kërkojë ta vijojë edhe në këtë takim. Ndaj kjo sfidë do të jetë një përballje nga më të bukurat në kampionat për këtë javë. Jemi rikthyer përsëri në studio, do të flasim për një tjetër sfidë, pikërisht për Teuta Partizani. Është një sfidë interesante sepse Partizani ka nisur në fazën e parë në fakt të marrë fitoren e parë pikërisht me ekipin e Teutës. Po çfarë pritet të ndodhë pikërisht tashmë në fazën e tretë kur përsëri Partizani duket se vuan të njëjtat probleme që ka trashëguar nga 2 fazat e para? Unë mendoj që kjo është ndeshje më e vështirë e kësaj jave në superiore. Jo duke patur parasysh, si thua, qasjen aktuale në renditje dyja skuadra apo përbërjen, potencialin që kanë, por duke nisur nga fakti që skuadra dursake ka nevojë jetike për pikë. Dhe si thua, luan çdo ndeshje gjithçka për gjithçka. Fitoria që arriti në transfert me Kamzën në mesjavë i ka dhënë asaj një moral, një shtys tjetër për luftën në mbijetesë. Tashmë skuadra dursake është vetëm 1 pikë larg skuadrës Shkodranit, larg Vllaznisë, 21 pikë pra kanë Dursak, 22 pikë kanë Shkodranët. Dhe tashmë mendoj që presioni edhe në aspektin psikologjik kalon mbi Shkodranët. Dursakët duke qenë që luajnë në fushën e tyre, mendoj që ka një favor të vogël atë që konsiderohet gjithmonë në futboll e fushës pritse. Sa i takon skuadrës Partizanit, ajo vjen nga fitoria e thellë në ndeshjes mesjavë me Lushnjën. Fitore me shterruese me gola. Shterruese me shumë gola dhe unë do të uroja dhe do shpresoja që si thuash mos i ketë shpenzuar gjithë golat ndaj lushnjarëve, si thuash ndaj skuadrës të rënë tashmë nga kategoria. Unë parashikoj një lojë shumë të fortë,
të luftuar. Gjithmonë kanë qenë ballafaqim mes tyre dy skuadrat. Partizani nuk e ka patur të lehtë asnjëherë në Durrës, madje edhe në Tiranë djem të detit kanë bërë surpriza dhe janë paraqitur mjaft mirë. Shpresoj që në këtë ndeshje të paktën faktori i gjykimit të mos jetë ndikues, duke patur parasysh që jo vetëm Vllaznia, por edhe skuadrat tjera tashmë kemi parasysh zonës trajnerin e Kamzës që bën një paralajmërim si thua disi çuditshëm, por që thot shumë që skuadra e Teutës bashkë me Shpëtim Durrën kemi parasysh nuk do të humbë asnjë ndeshje në shtëpi. Çka do të thotë që gjërat tashmë si thua kanë filluar të lëvizin aleancat dhe gjëra të tilla. Në këtë kuptim të paktën shpresoj që gjykimi të mos bëhet faktor në këtë ndeshje. Si e parashikon këtë sfidë, domethënë në aspektin rezultativ? Nuk diskutohet që Teuta e ka të vështirë të dalë te goli, e ka treguar si thua, me rikthimin e Begejes në stol dhe shënimin e 2 golave në Kamës, nëse marrim si thua gjithçka të mirëqen dhe reale në këtë sfidë, mendoj që ka rizgjuar si thua atë nervin e reagimit të dursakëve dhe un jam më së shumti jam për një fitore minimale të dursakëve, por ndoshta edhe një barazim nuk është i çuditshëm. Ju mendoni që Partizani do të vijojë të rikthehet pra ajo fitore ndaj Lushnjës ishte disi aksidentale pavarësisht ekipit që kishte përballë? Nuk diskutohet që motivimi i lushnjarëve e pranoi dhe vetë trajneri, ishte si thua ishte në pikën 0, në këtë kuptim Partizani shfrytëzoi si thua gjithë dufin që ka krijuar nga java në javë për rezultatet jo pozitive dhe si thua bëri një demonstrim para tifozëve të vet. Megjithatë, unë mendoj që në transferin dursake do jetë komplet tjetër histori për demat e kuqe. Do të presim pra pikërisht ditën e diel për të parë zhvillimin e sfidës dhe në pas të shohim se si do të shkojë rezultati i ndeshjes. Ndërkohë, të hënën do të luhen 2 sfida të tjera. Pikërisht luftëtari me Kamzën dhe do të flasim pikërisht fillimisht për këtë sfidë. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi në studio. Luftëtari fitoi pas 4 dekadash në fushën e flamurtarit e njëjtën duke marrë 3 pikë të rëndësishme në kampionat. Gjirokastritët arritën të mposhtin një rival që këtë sezon ka bërë gjithçka mirë, por këtë javë ata do të luajnë në shtëpi kundër Kamzës, një ndeshje që pritet me mjaft interes nga të dyja ekipet. Luftëtarin aktualisht e ndan vetëm 1 pikë nga Kamza, që ndodhet në vendin e 5 në renditje. Të dyja ekipet kanë nga një fitore respektive në 2 fazat e para, ku të dyja këto fitore janë arritur në fushat kundërshtare. Kamza e ka mundur ekipin Gjirokastrit në shtëpi në fazën e parë me rezultatin 1-2, ndërsa luftëtari ka fituar në Kamzë në fazën e dytë me rezultatin 0-1. Por tashmë Gjirokastritët vijnë të favorizuar pasi kanë një prej sulmeve më të mira në kampionat, e padyshim blerja e janarit shkurtaj është duke bërë diferencën. Por edhe kamzalin nuk do të udhëtojnë drejt Gjirokastrës thjesht për shëtitje, por me pretendimin e qartë për të marrë pikë, ndaj sfida së hënës do të jetë mjaft interesante pasi vendos shumë për të dyja skuadrat. Luftëtari i Kamza do të jetë një sfidë tjetër mjaft interesante. Do të luhet pikërisht në Gjirokastër, një nga sfidat ndoshta më të bukura të kësaj jave, pasi janë 2 skuadra që ndodhen tashmë në mesin e tabelës, por që kanë nevojë të ecshme për pikë, sepse të dyja kanë objektiv qëndrimin superior edhe pse duken tashmë shumë larg nga zona e ftoftë. Por gjithsesi mbetet një sfidë e bukur për të parë kam përshtypjen dhe 2 skuadra simpatike në lojën që ato zhvillojnë. Luftëtari është skuadra që pak të njavët në këtë fillim viti në këtë kampionat ka zhvilluar një nga futbollet më të bukura. Kjo dhe falë elementve cilësor që kanë skuadrë, qoftë me Abazën, qoftë me Brekun, qoftë me Rocën, qoftë me Sulmusin tashmë shkurta i cili është kthyer një golador për Gjirokastritët. Vetë fakti që ata vinë nga një ndeshje e mesjavës e fituar në Vlorë pas afro 4 dekadash, me një 3 pikë shumë pozitiv që e largoi, mendoj përfundimisht çka pranoi dhe trajneri Lika pas ndeshjes me Vlonjatët para largoi përfundimisht nga zona ftohtë. Tashmë skuadra e luftëtarit e ka kthyer fletën dhe mendon për të ngjitur sa më shumë. Pse jo, siç kanë thënë, kanë premtuar dhe vetë ata, duke ushqyer shpresat për zonën europiane, duke patur parasysh që ata tashmë janë jashtë Kupës së Shqipërisë, pra kanë vetëm një angazhim. Skuadra Kamzës vjen pas një disfate, mendoj për mendimin tim shqetësuese dhe që djeg në shtëpi, nisur edhe nga fakti që trajneri Ramadan Dreu nuk doli në pronësim pas ndeshjes, pra tregon që aty diçka brenda ka patur në atë ndeshje. Gjithsesi duke konsideruar, duke i tejkaluar këto probleme që në kampionatin shqiptar janë të parnishme dhe as pak çuditshme, unë mendoj që është momenti që skuadra e Kamzës të ripozicionoj vetveten pra me ato ndeshje të bukura dhe rezultative që ka patur. Por duket fakt se do ta ketë shumë të vështirë pikërisht Kamza të marrë pikë në Gjirokastër.
Pa diskutim është një transfer mjaft delikate për skuadrën e Ramadan Dreut. Unë mendoj që do ta ketë jo vetëm të vështirë, por mendoj deri në shkallën të spamundrës për të dalë me qoftë edhe me një pikë nga kjo transfer Gjirokastrite, edhe pse Kamza ka arritur të marrë pikë nga Gjirokastër në këtë kampionat. Gjithsesi mendoj që potenciali që ka skuadra e luftëtarit, sidomos në aspektin ofensiv, sidomos me një sulmues tashmë të konfirmuar si Shkurtaj, që në sezonin tjetër jam i sigurt që do të jetë në fokusin e skuadrave kryesore për t'u rrëmbyer. Mendoj që bluzint do të dalin krye lart në këtë ballafaqim dhe do të arrijnë të superojnë Kamzën në renditje, duke patur parasysh që tashmë i ndan vetëm një pikë. Mendoj që luftëtari do të fitojë me një rezultat 2-0. 2-0 thot kolegu Alfred Lleshi pikërisht për sfidën luftëtari Kamza. Ndërkohë, do të flasim për një tjetër sfidë, Vllaznia Flamurtari. Fillimisht ndjekim kronikën dhe rikthehemi në studio. Vllaznia do të pres Flamurtari në javën e 23 të Superligës. Të dyja ekipet vinë nga humbje në mesjavë. Flamurtari do të udhëtojë drejt Shkodrës me synimin e qartë për të marrë 3 pikët. Vlonjatët janë tashmë të kërcënuar për vendin e dytë në renditje pasi Kuksi ka barazuar me pikë, por me një golovarazh shumë herë më të mirë se vlonjatët, mban vendin e dytë në renditje. Ndërkohë të besuarit e Durrës kanë dhe një motiv më shumë, pasi duhet të lënë pas atë humbje të mesjavës kundër luftëtarit. Ndërkohë në Shkodër situata është ender. Fitoria e Teutës në mesjavë bëri që ekipi durrësak të afrohet dhe më tepër me Vllaznin, që gjithashtu u mund nga Laçi në mesjavë. Tashmë të dy ekipet do të luftojnë deri në fund të kampionatit për mbijetesë. Ndaj shkodranët nuk mund të tolerojnë asgjë përballë Flamurtarit në këtë sfidë, pasi një disfat e radhës i vë përballë një fakti të vështirë. Është sfida e fundit pikërisht për javën e 23 të kampionatit. Do të flasim për Vllaznin dhe Flamurtarin, një sfidë mjaft interesante duket edhe kjo në fakt sepse të dyja ekipet kanë pasur, le të themi, probleme në javën pra në mesjavë. Në fakt, të dyja kanë humbur. Po, të dyja është e vërtet që vinë pas humbjeve. Skuadra Vllaznis në transfertën Kurbinasin, sa Flamurtari në shtëpi me Gjirokastritet. Mendoj që në mesjavë, si thuash, është dhënë një sinjal i qartë për skuadrën shkodrane, kam parasysh këtu fitoren e Teutës në Kamës. Dhe në këtë kuptim, ata duhet të mbledhin mendjen përfundimisht që janë ndoshta skuadra më ekspozuar, po themi, pas lushjes për rënien nga kategoria. Këtu ndikojnë shumë faktorë, kemi parasysh mungesën një presidenti, si thuash skuadra bashkisë, pa një zot mbi kokë, aleanca që bën kampionatin shqiptar, duke patur parasysh këto gjëra pikërisht, pra mendoj që skuadra Vllazni do të ketë shumë probleme në vazhdim. Nëse duhet, si thuash, të ushqejat shpresat e mbijetesës, duhet fitojë pa diskutim ndeshjet në shtëpi dhe të marrë, si thuash, sa të jetë e mundur në transfert. Por në këtë javë mendoj që do ta ketë shumë të vështirë përballë Flamurtarit, një skuadër që do të kërkojë të riabilitohet pas disfatës mesjavë edhe ajo. Vjen një skuadër e kompletuar, skuadra Durrës në këtë transfert, që do të zhvillohet të hënën. Mendoj që duke patur parasysh edhe faktorin fush, jo se luhet në Shkodër, sepse është një stadium ku tifozëria shkodrane nëse luan mirë, përgëzon dhe mbështet dhe kundërshtarin, por duke patur parasysh cilësinë e tapetit, mendoj që kjo do të shkojë në favor të Flamurtarit, e cila ka lojtar dhe zhvillon një lojë si thuash të tillë, pra me pasime, me lojë tokazi, një lojë nga krahat, ka lojtar cilësor në aspektin individual. Është diçka pozitive për kuqezinë e Vlorës. Pa diskutim do të jetë shumë e vështirë për Vllaznin, por mendoj që nuk do të jetë e pamundur. Gjithsesi nëse më duhet për një parashikim, unë mendoj që skuadra shkodrane nuk mund të shkojë më tej se një barazim. Një barazim thoni ju. Fakt këto kanë qenë sfidat për atë cilat kemi komentuar, pikërisht 5 sfidat e kampionatit ton për këtë javë, për javën e 23 të Superligës dhe padyshim do të luhet në 2 ditë. Ndërkohë, flasim pak për renditjen pasi Skënderbeu kryeson me 50 pikë, pra është plus 14 nga ndjekësit që është pikërisht Kuksi me Flamurtarin me pikë të barabarta, 33 ka Laçi, 32 Kamza, 31 ka Luftëtari me Partizanin, 22 Vllaznia, 21 Teuta dhe Lushnja në vend të fundit me 10 pikë. Ka qenë kjo pjesa e parë e emisioni Prognoze. Shkojmë në publicitet dhe rikthehemi në pjesën e dytë. Ain't no stopping it. Let the games begin.